gde si njuna inicijativa Protokol tekst, da što da inicijativa... Odnosi Crna Gora i Kosova su sadržajni, prošle godine je potpisano 9 sporazuma, novi sporazumi su na putu i sve je to u najboljem interesu građana jedne i druge države. Iskoristim priliku da kolegu Tačija informišem o statusu našeg integracijnog puta, kako prema Europskoj uniji, tako i prema NATO-u, i naglasim da je preduslov uspjeha kada su integracije u pitanju, dobrosusjedska saradnja, odnosno regionalna saradnja i stvaranje uslova da kroz bilateralne kontakte u regionu realizujemo čitav niz pitanja od interesa za građane. U tom kontekstu, kao jedna od inicijativa važnih za ovu godinu, jeste da pokušamo sa dvije strane da utičemo da se na ekspertskom nivou što prije dovrši posao demarkacije, dakle utvrđivanja međudržavne granice, i pripremimo sve za potpisivanje tog ugovora, dakle tokom 2015. godine. Veći dio posla je, rekao bih, završen. Palim da je šumin deruari Zoti Lukšić, ne imi ta kuar dhe ne kapacitetet tjera të mershme institucionale që kemi pasur, dhe ndihem te për mirë që sot në Podgoricë takohemi edhe me përgjësitë tre tjera institucionale që kemi aktualisht si shefat e diplomacive të vendeve tona. Falendejt për mikëpritjen. Miqësia e popullit Kosovës dhe Malazezë është një miqësi shumë e vjetër dhe shumë e mirë. Është një miqësi edhe më e vjetër se vetë shtetet tona dhe model edhe për popuj tjerë. Prandaj ne duhet t'i ruajmë ato tradita, duhet t'i kultivojmë këto vlera. Kështu që jam sot këtu për të punuar, për të thelluar këtë bashkëpunim ndërinstitucional mes Kosovës dhe Malit të Zi, në rrafshin politik, në rrafshin ekonomik dhe në gjitha sfera tjera. Ne kemi të njëjtin vizion që vendet tona të jenë edhe Kosova dhe Mali Zi pjesë e NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Kosova i jep mbështetje plot Malit të Zi për të integruar sa më shpejt në NATO, sepse vlerësojmë që nuk është vetëm interes i Malit të Zi, por është interes strategjik ndërsimi i Malit të Zi në NATO për gjithë rajonin. Vlerësoj lart për kushtimin e Malit të Zi për të krijuar një klim demokratike, tolerante dhe mirëkuptuese për gjithë qytetarët e gjitha komuniteteve që jetojnë në Malit të Zi. Është fakt që në mes Kosovës dhe Malit të Zi nuk ka ndonjë çështje të hapur problematike për pos për kushtimeve të përbashkëta që jemi duke punuar në interes dy vendeve. Sa për këtë çështje së demarkacionit, siç edhe diskutuam, kjo çështje mes Kosovës dhe Malit të Zi është përmbyllur pothuajse mbi 90%. Shpresoj që deri në fillim të pranverës së këtij viti do të përmbyllet krejt dhe do të nënshkruajmë marrëveshjen. Dëshiroj që ju informoj dhe juve, si diskutuam, por dhe gjithë opinionin këtu në Malë të Zi, se shteti Kosovës një komunitetin malazezë në Kosovë. Komunitetin malazezë tani është përfshirë dhe në zyrën për komunitetet e presidentes Republikës e Kosovës, që është kategori kushtetuse. Gjatë këtë viti presim që të bëjmë ndryshimet kushtetuse, ku komunitetin malazezë dhe e krua do të përfshirë në kushtetutën e Republikës e Kosovës.